Miqtë dashur të pasdite në Top Channel, mirë se erdhët. Emisionin e ditës së sotme do doja ta nisja me një urim për gjithë shqiptarët, gëzuar 28 nëntorin, festën e pavarësisë. E ftuara e parë e ditës së sotme sapo ka zhveshur kostumin e ministres dhe po mban kostumin e deputetes. Duhet thënë që ka sharm shkodran, përzier me maturi përmetare. Ajo është Mimi Kodheli dhe është në studion e pasdite në Top Channel. Mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Është një kënaqësi të kemi në studio. Ju falenderoj për ftesën, sidomos në një ditë veçantë siç është dita e sotme. Më shumë shkodrane apo përmetare? Si janë ndarë genet? Unë nuk e di. Besoj që ka marrë pamjen e babait edhe shumë çka nga gjyshja përmetare që më ka rritur përpasoj edhe Nikoqir Lëkun, mënyrën e të gatuarit, mënyrën e të kujdesurit për familjen, për shtëpinë, pastërtinë. Nga ana e mamas. Se di, unë e konsideroj veten tironse, me gjithë që shumë tironse ndofta do t'u vinë të keq, sepse më spari jam lindur dhe rritur në Tiranë, prindit e mi po ashtu, por kam jetuar në rrugën Fortuzi, midis Fortuz, Kazaz, Demner, për pasoj e konsideroj veten të tillë, është qyteti ku më ka ndodhur gjithë shka në jetë, krye qyteti. Kështu që përzierje e bukur, por më pëlqen të them që jam tironse. Tironse. Nuk ka pse t'ju vi keq tironseve për këtë. Duhet t'ju vi mirë. Besoj që jo. Si ka ndryshuar përditshmëria e Mimi Kodheli tani që nuk është më ministre, por është deputete? Angazhime ka, po nuk besoj se ka aq shumë. Në fakt, për të qenit përfaqësuesi një zone le të themi të vështirë të Shqipërisë, dhe kur them të vështirë, them sepse ka më shumë papunësi, më shumë varfëri në atë zonë. Është larkë qëndrës, por po ka që mrekullueshme, jashtëzakonshme, qoftë kur flitet për njerëz, qoftë kur flitet për natyrën, dhe për bukuritë e saj në përgjithësi, siç është qarku i kuksit. Kështu që mua më duhet të angazhohem pak më shumë se dikush që deputet mund të jetë në Tiranë. Për te i kësaj të qenit kryetare Komisionit Politikës Jashme, është një angazhim pak më i madh se sa të qenit thjesht dhe vetëm deputet. Por gjithsesi, ka një ndryshim drastik të agendës time. Mund të them që ka impenjime të tjera, angazhime të tjera, përgjegjësit të tjera, por sigurisht përgjegjësit të qenit Ministrë i Mbrojtjes janë të një nivellit caktuar dhe mund të them që tani jam kam pak kohë më të lirë për të marrë me disa gjëra me cilat nuk merresha gjatë 4 viteve të qenit ministri. Cilat janë këto? Familja ndoshta? Më spari të qenit prezent më tepër në familje. Do ndjekim bashkë një insert, kush është Mimi Kodheli, kthehemi pas në kohë dhe pastaj do të kthehemi në studio me bisedën. Ajo është një grua e fortë, e vendosur, e palëkundur në kauzat që mbron. Është një nga zërat më të fuqishëm femëror në sferën publike dhe politike shqiptare. Mimi Kodheli hyri në rrjedhën e politikës shqiptare në vitin 2002, vit në të cilin ajo u bë nën kryetare Bashkisë së Tiranës. Dhe në vitin 2009 kandidon si deputete në siglën e Partisë Socialiste, ku edhe fiton mandatin e saj të parë si deputete. Mimi Kodheli u gjen në politikë pas një eksperiencë të gjatë në fushën e ekonomisë. Si një diplomante e financës, ajo është një njohës e mirë e tregjeve ndërkombëtare dhe letrave me vlerë, tregjeve të punës dhe të investimeve, trajnimit për ndërmarrjet e vogla e të mesme, ekzaminimin dhe menaxhimin bankar. Këtë përvojë do ta thellonte edhe më tej nëpërmjet studimeve master në Universitetin Lincoln në SBA dhe në vitin 2014 merr titullin shkencor doktor i shkencave ekonomike në Universitetin e Veronës. Mimi Kodheli për 4 vite ka ushtruar detyrën e ministres së mbrojtjes, duke hyrë në histori si e para grua që ka drejtuar këtë segment të qeverisë. Aktualisht, Mimi Kodheli është deputete në Parlamentin e Shqipërisë, ku përfaqëson qytetarët e qarkut të Kuksit. Si ndodhi që hyre në politikë?
U kontaktova nga Edi Rama, të cilin e njihja për arsye krejt familjare dhe personale shumë më herët. Ne i përkasim një gjenerate, kemi të njëjtë pothuajse të njëjtën mosh. Prindrit tan ishin miq. Dhe përpasoi erdhi natyrshëm përgjigja ime pozitive, megjithëse mbas disa muajsh të insistimit të tij për të qenë nën kryetare e Bashkisë Tiranës. E kam bërë e bindur që jam duke bërë diçka shumë të mirë për qytetin tim, të cilën përsëris e dua fort, më shumë se çdo qytet në botë. Dhe besoj që puna e atyre 4 viteve në duke transformuar Tiranën dhe duke hedhur bazat e asaj çka Tirana është sot, më ka bërë krenare, ma ka përkëdhelur sedrën, sepse ti merri një vendim sot dhe shikohet të realizuar nesër, ose mbas një javë, ose mbas një muaj. Dhe kjo më ka angazhuar më tej për të dhënë më të mirën tim. Nuk e di se sa e kam bërë, por e kam bërë me dashuri, me zemër të madhe, me angazhim, duke hequr nga vetja shumë çka, duke mohuar shumë gjëra familjes, por do të kisha bërë të njëjtën gjë nëse do të isha rikthyer në vitin 2001. Si ka qenë të punoje me Edi Ramën, kryetar bashkie, dhe si ka qenë të punoje me Edi Ramën, kryeministër? Janë dy pozicione në fakt relativisht të ndryshme, por dhe periudha në cilën janë vendosur këto dy momente janë të ndryshme. Sepse mund që të punosh me të si kryeministër në dy qeveri të ndryshme, në dy faza të ndryshme, dhe të jetë dy gjëra të ndryshme. Ka pasur tjetër entuziazëm kur punonim për Tiranën. Mbase edhe mosha, mbase momenti i një transformimi thelbësor dhe të thellë të qytetit. Sot maturimi është një tjetër, përgjegjësitë kanë qenë të tjera. Serioziteti me cilën jemi ulur në tavolinë dhe kemi diskutuar çështje ka qenë i ndryshëm, jo se në atë kohë nuk ka pasur seriozitet. Por ka pasur më shumë fantazi, më shumë ngjyra, më shumë dinamik. Shqipëria është një vend i vogël, por relativisht i vështirë për të menaxhuar. Të faktën kjo në gjykimin tim. Dhe sigurisht që kanë qenë dy gjëra të ndryshme. Po thelbi mbetet gjithsesi i besimit reciprok. Dhe jo domosdoshmërisht këtë marrëdhënie e gjen në çdo individ. Flas midis e prorit dhe varcit apo bashkëpunëtor. Besimi është një gjë që mbasi kërkon kohën e vet që të maturohet. Sigurisht varet edhe nga personi, varet edhe nga individi, varet edhe nga mjedisi, varet edhe nga rrethana. 4 vjet ministre e mbrojtjes në qeverinë Rama. Mbani mend një moment të vështirë ku jeni ndjer keq, ku nuk janë keni dal? Unë nuk besoj që ka pasur gjëra që në cilave nuk ja kam dalë. Megjithatë momentet vështira ka pasur? Absolutisht, po, më shumë se sa një. Besoj që një ndër momentet më të vështira është aksidenti me pasoj vdekjen e dy pilotëve. Në fund rezultoi që arsyet ishin krejt pothuajse banale dhe ishte një gabim njerëzor që kushtoi jetën e dy super yjeve, do të thosha, të aviacionit ushtarak shqiptar, dy talenteve të jashtëzakonshme. Ai ka qenë një moment të cilin e kam përjetuar jo si titular, jo si ministër, por si një nën, ata ishin shumë të rinj, dhe si një person që për ta do të kisha bërë gjithçka që të mund t'i riktheja në jetë. Një person i kisha takuar vetëm 2 ditë më parë.
dhe mund ta imagjinoni se si mund të jem ndjerë në atë moment. Në fakt ishte një ngjarje që shkaktoi shumë zhurmë, u ngritën dhe spekulime siç ndodh rëndom për shumë ngjarje në Shqipëri. Në fakt është e pa imagjinueshme të paktën në imagjinatën time që të mund të spekulohet kur ka viktima në histori. Më thënë, kjo është e pa moralshme, jo e traditës, e pa ndershme dhe thellësisht abuzive që të mund të spekulohet, sidomos në ato momente. Megjithatë, e vërtet avonon, po nuk mënon, thot populli shqiptar. Kështu që ata janë në qiell, dhe ndërkohë në tokë janë të përjetësisht të respektuar, qoftë përsa i përket përmendoreve, qoftë përsa i përket vendit që kanë në historinë e aviacionit ushtarak shqiptar, dhe sigurisht në zemrat e gjithkujt që me ta ka punuar, pa i hequr asnjë presje komentit mbi familjet e tyre, të cilët e kanë pritur dhe kanë përballuar me një dinjitet të jashtëzakonshëm humbjen e tyre. Kështu që çdo spekulanti nuk do t'i ktheja përgjigje përveç se do t'i lija në mjerimin e tyre kur flitet për ngjarje të tilla. Kjo ka qenë momenti më i vështirë. Pastaj momentet vështira të ka plot, përgjegjësia shumë e madhe. Ti në atë pozicion jeton gjithmonë me ankthin e një ndodhje të jashtëzakonshme që mund të vijë nga momenti në moment. Ne kemi ushtarë dhe ushtarak në Afganistan, pra në zonat të një risku të lartë. Në Mali, shumë pak njerëz besoj e dinë që ne kemi trajnues atje. Kundër çminimit janë ekspertë që mësojnë të tjerët se si duhet të çminohet. Është një punë sa e të respektuar aq edhe përgjegjësia e madhe. Por unë kam jetuar të plot me të gjithë intensitetin e emocioneve që ajo punë të jep, natën dhe ditën. Dhe nuk e penduar. Ajo as pak, përkundrazi. Unë besoj që kam pasur nderin edhe fatin të hyj në histori si gruaja e parë ministre e mbrojtjes e një vendi NATO dhe një vendi me një emancipim të caktuar, megjithëse mund të them që jam pritur krejt normalisht dhe krejt pozitivisht nga forcat e armatosura që nga momenti i parë që është mësuar që unë kam qenë ministre, por e kam përjetuar mirë dhe unë besoj që kam lënë emër të mirë midis forcave të armatosura, ashtu siç ata kanë lënë emër të mirë edhe në fund të ditës i kam marrë brenda vetes time të gjithë një nga një edhe mbasi jam larguar. Folëm për vështirësit, po arritjet, këtë do të veçonit si arritjen më të madhe gjatë 4 vjeçarit tuaj si ministre? Ka disa gjëra të rëndësishme. Ne, ka disa gjëra që në këto 4 vjet janë bërë për herë të parë. Për herë të parë është marrë pjesë në një mision NATO në det. Forsa detare nuk ishin marrë asë një herë pjesë në një mision të tjilë. Për herë të parë, tradita ishte që në mision të shkonin vetëm forca speciale ose forca komando. Shikoj, Juli, unë dua të ta ndaj me publikun këtë gjë. Djemë tonë janë shumë përgatitur. Por fakti që ti quesh forca speciale ose forca komando nuk të bën ty më të mirë se sa resto e forcës armatosur. Të ngarkon me shumë përgjegjësi mbase, por nuk të bën as më të përgatitur as më të zot. Ka shumë djem dhe vajza që brenda forcave të ndryshme, batalioni 2 i këmbësorisë, policia ushtarake, forcat detare, forcat ajrore, që janë përditë në një risk më të madh se sa ata që ecin në tokë, dhe që takojnë përditë tokën. Të cilët janë pikërisht këta heronjë të heshtur. Ne për herë të parë çuam pilot për të marrë pjesë në stërvitje të mëdha ushtarake NATO. Për herë të parë do të jemi pjesë e një grup batalioni të madh i cili është i stacionuar me rotacion kjo në kufit lindor të NATO-s me
me reston e Europës. Për herë të parë kemi dyfishuar prezencën tonë me karabinierët italian në një vend të rrezikshëm siç është Herati. Gjithmonë Afganistan flasim. Shumë gjëra të tjera, për herë të parë kemi morëm armatim të standardeve NATO, çfarë do të thotë kjo për publikun? NATO përdor një armatim të caktuar. Të gjithë ushtrit duhet të jenë, duhet të respektojnë dhe të kenë në dorë një armatim të tillë. Ne përdornim Kalashnikovin si forcë armatosur. Dhe më lejoni t'ju them që më parë djemt tanë të përgatitur shkonin në thojza me duar në xhepa dhe armatimin e merrin atje ku shkonin nga aleatët, nga ushtrit e tjera. Sot ne shkojmë me një armatim mirë fillitonin. Pra, këto janë arritje të cilat për publikun e gjerë mund nuk të thonë shumë pak, të njohura. Nuk janë shumë të njohura dhe nuk ka pse publiku i gjerë t'i njohë. Por ajo çka dua të transmetoj sot në një ditë krejt të veçantë, siç është dita e pavarësisë ose e flamurit, që Shqipëria është një vend i nderuar midis 29 tashmë vendeve të NATO-s, dinjitare, me një ushtri të vogël por të mirë formuar, prezente kudo ku misionet NATO janë prezent, në çdo qoshet botës. Dhe kjo e bën Shqipërinë një vend jo vetëm të respektuar, po e bën Shqipërinë një vend me një zën kapitull. Kjo sigurisht fal punës forcave të armatosura, por dhe fal punës së drejtuesve të saj, civil. Dhe kjo nuk është mungesë modestie. Këto janë fakte të cilat janë të lehtësisht të vërtetueshme. Atentohet ushtria të Baltosit, atentohet mimi kodhelit të Baltosit nga politika. Kjo është pjesë e politikës tonë dhe unë vazhdoj krejt e qetë të mbroj si punën time, por dhe punën e tyre, duke ju siguruar që sovraniteti i Shqipërisë është më shumë se sa i sigurt, kufit tanë janë më shumë se sa të mbrojtur, Shqipëria është më shumë se sa e mbrojtur për shkak të ushtrisë së saj, por sigurisht dhe për shkak të mbrojtjes kolektive, që është mbrojtja NATO. Të tjerat janë tregime të cilat herët ose vonë do të tregohen si ëndra të këqija, si pralla me shtriga, edhe gjithse kush do t'i harrojë dhe ne do të vazhdojmë ta përmirësojmë këtë gjë, sepse jam e bindur që përgjegjësitë tona kanë qenë të tilla. Kemi ditur t'i mbajmë, kemi ditur t'i zhvillojmë dhe do të dim ta bëjmë këtë për aq kohë sa Shqipëria dhe shqiptarët na kanë dhënë këtë votë besim. Kemi zgjedhur një sistem, i cili është një sistem që nuk të lë gjithmonë pushtet. Edhe shumë e mirë që është kështu. Mua më vjen mirë që mbas 4 vitesh realisht, kjo nuk është paradoksale, nuk jam më ministër i mbrojtjes. 4 vite mjaftojnë që ti të demonstrosh se di të bësh diferencën. Ne do të përpiqemi ta njohim Mimi Kodhelin edhe në një tjetër pozicion, në familje, në shtëpi, ndryshe, por kjo do të ndodhë më njëherë pas publicitetit.